Mirëmëngjes të dashur shikues. Fillojmë me pasqyrën e shtypit përditshëm për ditën e sotme. E para në radhë Gazeta Panorama. Titulli kryesor i gazetës Panorama është hyrë në fuqi ligji tokat me 7501 kushtet dhe afatet e reja për tapit. Kush përfiton pas rivotimit në mes të karantinës, këtë javë hyn në fuqi ligji i ri për tokat, si do të regjistrohen pronat e ndara me 7501 dhe kushtet e reja për të marrë hipotekën, afatit deri në nëntor dhe 3 kategoritë që përfitojnë nga ndryshimet. Kadare meriton Nobelin, rrëfimi i Fatos Kongolit nga gjyqi i 81-shit te persekutorët, janë sekt i gjithfuqishëm. Shkrimtari i madh tregon si e ndihmoi letra e vajzës së Ismail Kadares pas iluzione në sirtar dhe cilët janë fajtorët e vërtet. Zbardhet loja me ligjin e sportit, si do të falen $1.8 milion taksa për 30 pajisje mjekësore. Pjesë e dokumentit për sportin, pajiset laboratorike përjashtohen nga dogana. Flet pedagogu, jo shumë të moshuar dhe disa vaksina, pse Shqipëria ka më pak raste me koronavirus. Gjyqi në Fier, ser me kanabis në shtëpi, gruaja kam borxhe. Festa e abetaris, klasa e parë do të festoj, zbardhet skenari për aktivitetin në stadium. Dokumenti, 2 ditët që i shtyn 6 vite mandatin. Çfarë thuhet në relacionin për Ardian Dvoranin? Shohim tani të opinionet. E duam Shqipërinë si gjithë Europa, me ndihma apo me tender, nga Genc Polo. Komedia e drejtësisë, nga Ledi Bianku. Politika shqiptare në kurthin e varfërisë nga Klodian Muço. Kemi përfunduar me faqen e parë të gazetës Panorama. Do të vijojmë me gazetën shqiptare. Liri lëvizjeje në 18 qytete. Rama, si lehtësohen masat. Nga sot do të lejohet qarkullimi me taksi ndërmjet qyteteve. Besa Shahini, matura shtetërore, rikthimi në shkollë jo i detyrueshëm. Urdhri i stomatologëve, nuk do të pranohen pacient në klinika pa lënë takim paraprak. Oketa, COVID-19 nuk është luftë. Rama krijoi psikozë friket e njerëzit. Vendi ka nevojë për zgjedhje të reja. Antari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike thot pas pandemisë politika të zgjidhë ekonominë. Birra Tirana pranë familjeve me ambalazh 1.5 litër. Presidenti Meta, liria e medias në rrezik, paketa antishpifje e thelloi regresin në Shqipëri. Shkelën masat kundër koronavirusit, policia heq 470 patenta për 2 javë. Mjekja si të mbrojmë nga kanceri i lëkurës, ylli merja, propolisi, antibiotik i natyrës. Përfaqësuesi i Qendrës për Mbrojtjen e të Fëmijëve, CRCA, brenda vitit u 100 fishuan faqet pornografike me fëmijë. Aksidentoi policën e burgut që udhtonte me motor, ndalohet i forti në Elbasan. Shohim të 2 opinionet nga Blerta Aliu. Gazetaria pa frikë dhe favore në kohën e pandemisë dhe krizës politike. Dhe nga Ervin Baku, thirrje ministres së shëndetësisë Ogerta Manastirliu, hapni futbollin. Jemi tani me gazetën Telegraf. Opozita falso. Ja deputetët më besnik që votojnë pro Ramës. Nëse do të zhvillojë një konkurs në praktin 100 vjetorit të parlamentarizmit shqiptar, ku vendi i sotëm do të ishte më qesharaku dhe më ignoranti i shekullit. Parashikimi i Fanolit për parlamentin e vitit 1924, se në vendin ton mbretëron konfuzioni i 5 anarkive, është më aktual se kurrë. Ja cilët janë deputetët e opozitës e listës opozitare që votojnë rregullisht për rilindjen dhe 2 deputetët që nuk e kanë votuar asnjëherë. COVID-19 le pa punë edhe spionët popullorë.
Spionët e ndërmarrjeve në gjumë, 612 njësi të ngritura sinjalizuan vetëm në 3 raste në publik dhe privat. Themelimi në 2014 me urdhër të 2 ish-ministrave, fillimi i punës nga 2015, pseudonimet, kodet, pajisit, përgjimi, pagesat dhe reagimi i kalecve se po nuk na dhat pagën e luftës, do të ndërpresim spionimet. Kryeministri Rama nga sot rikthimi i normalitetit të ri me kufizime të arsyeshme fillon nga vetdia dhe sjellja e çdo qytetari. Profesor Kalo përplaset me Beqajn. Profesor Tritan Kalo, pushtetarët e pangopur të heshtin. Beqaj, profesor Kalo po bën pis figurën e politikanëve. Ambasadori i OSBE në Tiranë, Borshart Sulmon, si pas modelit marksist, median e lirë që kritikojnë qeverinë e rilindjes për tenderat. Raporti i OKB-s për vitin 2020 për median, reporter pa kufi, media intimidohet, problem ligji i shpifjes. Zëri i Amerikës në Shqipëri, gazetarët kërcënohen nga zyrtarët. Ilir Meta është e papranueshme, regresi për fjalën e lirë. Kryeprokurori i Shteteve të Bashkuara para ligjit ku shpreh lirinë e individit. Vjoj me rubrikën sociale. Ministri Arben Ahmetaj jeton me lekët e gruas. Kush e quan të korruptuar gabon rënd. Vasil Merko, Gjermania kërkon punëtor shqiptar sezonal. Do të shikojmë tani dhe opinionet dhe komentet. Ad Gjerqfishta, njeriu që ka frymëzuar heroin e kombit Agim Ramadani, nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit Amerikës për Euroazin. Nga Onufri e Shpataraku tek Muzeu i Elbasanit, nga Elis dhe Rudina Hushmeri. Kemi përfunduar dhe me gazetën Telegraf. Gazeta Koha Jon. Edhe jemi shumë mirë, edhe izolimi nuk shkon. Nëse jemi kaq mirë dhe sa kaluam vendet e rajonit dhe të botës, cila është arsyeja që vendi vijon të mbahet i mbyllur prej 54 ditësh? Nëse kemi më pak viktima dhe numrin minimal të personave të shtruar në spitale, me çfarë argumenti shqiptarët po izolohen çdo ditë dhe vendi kalon në shtetërrethim çdo fundjavë për 60 orë? Nga ana tjetër, kryeministri ka filluar fushatën elektorale, por me opozitën të mbyllur në zyra prej ligjit në fuqi dhe me popullin të kyçur me drynë nëpër shtëpi. Presidenti Ilir Meta, liria e medias është përkeqësuar. Basha, gazetarët sfiduan rrezikun dhe censurën e Ramës në kohën e Covid-19-s. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, liria e mediave përmirëson situatën politike, ekonomike dhe sociale. Ish deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, në kulmin e pandemisë, qeveria zien nga vjedhja dhe korrupsioni. Opinioni nga Artan Hoxha, suksesi i pretenduar dhe fajësia e provuar. Albin Kurti, qeverinë rrëzuan sepse duan të coptojnë shpejt territoret. Akuza ish deputetit Partisë Demokratike Boçi, pasi nuk ja doli me pensionistët, Rama do të rrumbej mësuesve gjysmën e pagës. Ese nga Tonin Çobani, Covid-19 sulmon gjuhën shqipe. Dhe titulli i fundit, intervistë me Ledian Memushaj, Debjazi është i paharrueshëm, reja si një baba. Nga Koha Jon kalojmë tek Mapo. Zgjedhje pagar, një 30 qershor edhe në universitete. Një urdhër i ministres Shahini cakton zgjedhje në universitete në 12 qershor, ende pa dalë nga gjendja e fatkeqësive natyrore. Ky vendim shmang studentët që kanë 10% të peshës zgjedhore, e po ashtu mënjanon fushatën dhe garën. Agron Gjerkmarkaj thot për gazetën Mapo se kemi një kthim në modelin e 30 qershorit, ku u zhvilluan zgjedhje pa garë për bashkitë. Mynir Koni, rektori i universitetit, denoncon edhe parregullsi të tjera. Dëshmia e së motrës për poetin e pushkatuar Trifon Xhaxhika. Covid-19 fut në kolaps turizmin familjar në Alpe. Ekonomia shqiptare në krizë dhe paqartësi gjatë pandemisë.
Shqipëria shënon numrin më të ulët të infektuarve në një muaj. Numri i infektimeve të reja me koronavirus në Shqipëri ra në 6 gjatë 24 orëve të fundit, shifra më e ulët e shënuar që nga data 7 prill. Por ndërsa numri i infektimeve ka rënë, Kruja u bë së fundmi qyteti i dytë më i prekur në Shqipëri. Diplomat 2020, fjalimet që nuk u mbajtën dot për shkak të krizës. Komenti nga Pegi Nunen, zonja e hekur dhe epoka e koronavirusit. Një tjetër koment nga Enver Robelli, kushtetuesja nuk mund ta pastrojë bërllokun e partive politike. Opinioni nga Luciano Bocci, Rama ky grabitës serial. Karikatura e ministrit Bujar Kapeci sërish ka në qendër kryeministrin Rama, titulli i sotshëm kufizime qeveritare. Shohim tani gazetën Tema. Nikol Lesi sulmon ashpër Muslim Murrizin pas planeve për parti të re. Reagon deputeti demokrat. Lufta e Ilir Metës me aleatët e rinj të Partisë Demokratike. Historia, si u zbulua i dënuari për jetë që jetonte me emër të ndërruar. Antena brenda familjes, shkencëtari Taulant ka zbuluar arsyet pse nuk ecën mjekësia në Shqipëri. Çfarë ka bërë Vlorën imune ndaj virusit? Shohim tani opinionet nga Mero Baze, armiqt opozitar të Ilir Metës dhe vetmia e Partisë Demokratike. Nga Artur Ajazi, paqartësi totale në Shqup. Nga Ilirian Bloshmi, po për televizionin 1 milion euro të çlirimit me parat e Shkëlzenit dhe Metës, kur do flasim. Nga Andrea Dangli, për disa heronj të ditëve tona të cilët po përpiqemi t'i vrasim. Vjojmë me gazetën Sot. Fatos Klosi, duhen arrestime, të korruptuarit kanë 30 vite që livadhisin. Meta dhe Dvorani, luft interesash. Ja pse Berisha është e keqja e vendit. Milaim Zeka plas bombën, Kurtin e fundosën këshilltarët e Patcip nga Tirana, e futën në luftë me Trump. Sali Berisha shkatroi Shqipërinë. Presidenti alarmuar nga drejtësia e re, ja si ka ndërhyrë në KPK, KED, KLG e SPAK, nga shantazhet të shkresat dhe presionet. Shuplaka e Suedis për OBSH, Gates dhe të gjithë liderët botëror, ja si arriti të luftonte COVID-19 pa masa kufizuese, ndikimin e ekonomi dhe shoqëri. Ariana Reli, ja si duhet fituar betejë kundër COVID-19, mënyrat për të mposhtur ankthin dhe si duhet sillemi me fëmijët dhe të moshuarit. Gjergj Prevazi, artistët në rrethana të paimagjinueshme, arti të mos lihet pas dore, fondet nuk duhet të reduktohen. Teodor Vaso, situatë si kjo nuk është parë ndonjëherë, do të ketë pasoja të paparashikuara për sportin. Komente dhe analizat, Besi Bekteshi, më vjen keq që na pas kanë kaluar Slovakia, Bullgaria e tjerë e tjerë. Nga Gjon Bruçi, koha punoi për shqiptarët, por e zërruan politikano-pushtetarët. Dhe nga Bernard Zotaj, simbole adetarizmi dhe antifashizmi. Gazeta Liberale. Eni Vasili, vaksina mediatike për COVID-19. 9 javë pas izolimit, gazetarja mendon se studiot televizive duhet rikthehen debatit për të ftuar fizik. Pas letrës dërguar kryeministrit, Eni Vasili sqaron arsyet pse kërkon vënien përballë të ftuarve, ja pse mendon se duhet lënë pas formatit televiziv i kohës së Covid. Ai në studio sipas saj është edhe kura mediatike për veshjet e audiencës. Jeta dhe puna pas COVID-19, dilema e një të ardhme të ndritshme, nga Arlinda Ymeraj. Numri më i ulët i infektimeve në një muaj. Gjatë 24 orëve të fundit ka pasur vetëm 6 raste të reja në Kurbin, Kruj dhe Tiranë.
Liria e medias në Shqipëri në rënje, krizat e njëpasnjeshme dëmtuan gazetarët. Paketës anti-shpifje ju shtua tërmeti dhe Covid-19. Opinioni nga Kristof Shtrak. Nuk vendosin virologët në krizën e koronës. Editoriali nga Ervisi Ljazaj, t'i japim sipërmarrësit shqiptar rolin që i takon në shoqëri. Dhe një koment nga Gentian Kaprata, pse ka që egër kjo luftë e prisit. Gazeta Standard, koronavirusin në Shqipëri, çfarë u fsheh në 8 javë, qeveria sqaro, kurba e sheshtë të prekurve dhe kufizimet me fasha orare nuk mund të rrinë bashkë. Vasili, Rama përdori një strategji antishkencore duke mbyllur farmacitë dhe bizneset, por lejoi fadromat e oligarkëve të punonin pa pushim. Tritan Shehu, miopia qeverisëse po i nxjerr qytetarët në grupe duke rrezikuar rënd. Në ditën botërore të medias ka folur presidenti Ilir Meta. Liria e medias është përkeqësuar, pasojat e paralajmëruara të paketës anti-shpifje thelluan regresin. Basha, vendi ka bërë vetëm hapa prapa, liria e medias e kërcënuar çdo ditë nga propaganda e qeverisë. Si do të bëjmë plazh, çadrat në distancë, rregullat e rrepta për ashensorët, parkimin dhe kafenet. Kur Enver Hoxha zgjeroi zyrtarisht dekretin e internimit edhe për fëmijët 14 vjeçar, ngjarja e vitit 1979. Vetëm 6 raste të reja, situata në 2 spitalet Covid, 33 pacientë të shtruar, 7 në terapi intensive. Reagimi i mjekut. Koduzi, mbyllja e sanatoriumit, shembull skandaloz i keq menaxhimit të situatës. Flet pedagogu Mark Marku, kthimi i studentëve në auditore do të bëj padi, nuk mund të bëhemi bashkëfajtor. Pandemia të riadhesurit me Air Albania pa distancë sigurie dhe në këmbë. Kemi përfunduar edhe me gazetën Standard dhe kemi mbritur te gazeta e fundit Panorama Sport. Rrogat e Majme, Partizani gati operacionin fshesa. Klubi pritet të bëjë ndryshime rrënjësore, zbulohen lojtarët më të rrezikuar. Koronavirusi një goditje për milionerët që zhgënjyen këtë sezon. Europa, Duka e jep një asist Tiranës. Vjoj më tej. Kur Tirana na ofroi 13 milion lek për t'ia lënë ndeshjen, por i morëm 2 fishin Tomorit. Vlonjati Driza kundër Rrymës, Bardeblut e merituan titullin. Rrëfimi unik i Admir Shehajt, ish sulmuesit e luftëtarit që me golin ndaj Bardebluve e çoi titullin e vitit 2000 me një ndeshje finale. Ju tregoj si luhej futbolli në tavolina. Intervista e Faruk Sejdinit, superiore me 12 ekipe, futbolli nuk është si pensionisti. Tek Kuksi, shehi të nisim, por skema të mos ndryshoj. Tek Vllaznia, Grima, si shpëtuam bandave në 1998. Kampionati në rrezik, qeveria, vendosim pas 2 javësh. FSHF me plan gjerman, ministri Amanasir Liu, risk i lartë, po diskutojmë me ekspertët. Modeli francez rebelohen në kategorinë e parë, kundër mbylljes. Shohim dhe lajmet nga sporti ndërkombëtar. Mercato, Conte në gjueti për Paul Pogban, zbulohet plani. Akuza e fortë, Inter Juve 2018, si u zhduk audioja që dënonte Pjanicin. Bosi i Bayernit, Heiner, Bundesliga nuk do të ekzistojë më nëse nuk luajmë. Dhe titulli i fundit, trajneri Ragnik Del Hapur. Covidi frenoi firmën me Milanin. Kemi përfunduar edhe me gazetën Panorama Sport, që ishte gazeta e fundit në radhë. Tani do të kalojmë në një hapësirë publicitare.